në distancë të vogël me lojtar, e ka gjak thotësin me pranu topin. Po e ka dhe teknikën me pranu topin. Me qka po balafaqosht i sot në ekip? Apo dalin fjallët që kemi bisedu një milioner? Ha? Për me mri këtë nivel, dhëtë me anis shkola, atje poshtë. Po, po, shkolla s'diskutohet. Atje poshtë dhëtë me anis. Me punu, për me mri atje. Ajo me të mri lojtari, që ti bën një milion gabime në vendosje, në dalje, në perceptim, këtësim, e tjera e tjera. Nuk duhet lujnë më... Ky lojtar ka shumë kvalitet. Nuk duhet ti e trener të komtari, jo. Nuk duhet të lujtë Delova, akoma ma mirë që mu këtu në komtari. Në mene që Delova duhet me qenë lojtar stabil në formacion të komtarës. Me këtë nivel... Dhe piktujt pithu me ftu, o? Po me ftu pithu me piktujt, publikisht me ftu dhe me qenë startus. Pavarësisht që jo... Nuk është aja që me thonë na du të me fut pa tjetër, po me qenë lejtar bazë në komptarë, këmë të sepse nuk e di si